32 vjet më parë në këtë sallë morihet Partia Socialiste. Sot ne e kremtojmë të ditë të shënuar të familjes sonë politike me fitoren më spektakolare të këtyre 32 vjetëve në aspektin e numrave, disa e më parë kur shqiptarët në dhan mandatin për të qeverisur në 54 bashki dhe për të kujdesur për mbi 95% të banorëve të Shqipërisë. Fjalën e tij për 32 vjetorin e themelimit të PS-së. Nisim me mirënjohje për rezultatin e thellë të 14 majit, por edhe me një paralajmërim. Ne nuk do t'i shpëtojmë dot shuplakës tyre nesër kur të rikërkojmë na besojmë përsëri. Dhe këtë duhet ta besoni deri në fund. Prandaj më njëherë pa humbur kohë, ne duhet projektohemi në të ardhmen, duke e nisur reflektimin dhe punën nga vetja e nga kjo familje jona. Ne kemi nevojë për një fillim të ri. Kemi nevojë për një projekt të ri, politik dhe organizativ. Ne duhet më dërmos të shkojmë përtej Partisë Socialiste. Të krijojmë një hapësirë të re përgjegjësie politike dhe sociale, ku Partia Socialiste të jetë patjetër qendra e gravitetit, po jo territori ekskluziv i vëmendarisë politike dhe sociale të njerëzve. Krye Socialisti Rama tha se është krenar për raportin e socialistëve me drejtësinë. Ky raport në fakt ka nisur me burgosjen e liderit të partisë. Drejtësia ishte vegël e pushtetit kundërshtarëve tan dhe pastaj është ngritur në nivelin historik të reformës në drejtësi, kur kjo parti i hyri në këmbë ati deti që asnjë fort politike më parë në historinë e këtij vendi as ishte marrë mundimin ta vëzhgonte me dylbi. Pjesë e festës në Pallatin e Kongreseve ishin edhe themeluesit e PS-s në vitin 1991, për të cilët forca e vetme qeverisëse po bëhet gati për fitoren e radhës. Zotërishë, si e gjeti kjo 32 vjetor Partinë Socialiste? Më mirë se çdo për vjetor tjetër, me i fitore historike dhe me i fitore që është lexuar dhe kuptuar me shumë përgjegjshmëri dhe me përulësi për ta justifikuar me qëllim që 25-a të jetë një rezultat pozitiv për të. Prisin të jetë rezultat gjithashtu? Sigurisht po. Socialiste, krahasuar me 32 vjetë më parë, sepse 32 vjetë më parë një grup intelektualesh vendosin që të hedhin një hapë shumë guximshëm të filloj nërtimin e një force moderne, të re, progresiste, një të majtë të re që quesht, që u quajtë Partia Socialiste e Shqipërisë. Ishin kohë shumë të vështira dhe ja ku jemi sot, Partia Socialiste ka dëshmuar që ai hap hedhur është konkretizuar në një force moderne, në një force që qeveris në sukses, në një forcë që votohet nga shqiptarët, në një forcë që raportin me qeshi kombëtare ka pasur të pandryshuar, në një forcë që ka bërë vetëm mirë Shqipërisë.